Special pëzvetën. A është buta për një meshë me madhe? Unë luj me shokët e mi, edhe ku nuk janë me mi. Gjushe e shetë gjithë të godë për e shpisë, si kur me qenë ndeshë. Mami kënaqe të folë me tezen, si me pasë këto, na tregonë gjithë shka. Babi punon edhe prej kuzhinës. Si me qenë punë? Edhe motra, ta gjithë kohë se din ku e ka shoshni. Prej zomës dhe. Bota nuk është edhe aq e madhe sa duket. Kur i ke të gjitha ata që të duhen, rreth teje. Ipko, Rezi M.